Qoftë lëvduar Jezu Krishti, të dashur dëgjues të Radio Marisë së Kosovës. Do lusim së bashku mbrëmësoren e parë të së dielës së javës së 4 të kohës së kreshmeve. Psalmet i marrim nga java e 4 e Psalterit. O Hyj, më eja në ndihmë. O Zot, shpejto të më ndihmosh. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Himni. Dëgjo o Krijues dashamirës, me lot po të lutemi, ndër agjërime të shenjta ke themeluar kreshmët. Gjërmues hyjnor i zemrave që njeh dobësitë e forcave, atyre që kah ti kthehen, jepu hirin e faljes. Vërtet kemi bërë shumë mëkate, të penduarve jepu mëshirimin, e me lavd të emrit tënd, të dobëtve jepu shërimin. Kështu trupin jashtë dërmoje, nënshtroja agjërimeve, dhe mendja e përkorë t'i shmanget njollës së fajeve. Ndihmo Trini e lume, na lejo njëni e vetme, për të tu të jenë të frytshme, këto dhunti frenimi. Amen. Antifona e parë. Të shkoj me gëzim në shtëpinë e Zotit, Psalmi 122, Përshëndetje Jeruzalemit, qytetit të shenjtë. Seç u gëzova kur më thanë, eja të shkojmë në shtëpinë e Zotit. Ja, tashmë këmbët tona shkelën në dyert e tua, o Jerusalem. O Jeruzalem, qytet i ndërtuar me mjeshtri, thuajse i tëri një copë të vetme je. Atje ngjiten fiset, fiset e Zotit, sipas rregullores në Izrael, për të kremtuar emrin e Zotit. Atje janë selitë e gjykatores së drejtësisë, selitë e shtëpisë së Davidit. Lutuni për paqen e Izraelit, u priftë e mbara atyre që të duan ty, mbretëroftë paqja në muret e tua dhe qetësia në pirgjet e tua. Për dashuri ndaj vëllezërve e miqve të mi do të them, paqja me ty. Për dashuri ndaj shtëpisë së Zotit Hyjit tonë, do të lutem t'i kesh të gjitha të mirat. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Të shkoj me gëzim në shtëpinë e Zotit. Antifona e dytë. Zgjohu o ti që fle, ngrihu nga të vdekurit, Krishti do të ndriçojë, Psalmi 130, prej humnerës të thërras. Prej humnerës klitha te ti o Zot, o Zot, dëgjoje britmën time, Le ta dëgjojnë veshët e tu zërin e lutjes sime. Nëse do t'i mbash mend paudhësitë, o Zot, o Zot, e kush do të qëndrojë para teje? Por te ti gjendet falja që të dimë të të druajmë. Shpresoj në ty, o Zot, shpirti im shpreson në premtimin e tij. E pret shpirti im Zotin më tepër se rojtarët agimin. Më tepër se rojtarët agimin, le të shpresojë Izraeli në Zotin, sepse te Zoti është mëshira dhe i madh është tek Ai shpërblimi. Ai do ta nxjerrë Izraelin prej të gjitha paudhësive të tij. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Zgjohu o ti që fle, ngrihu nga të vdekurit, Krishti do të ndriçojë. Antifona e tretë. E pakufi është dashuria jote, o Zot, të vdekur për shkak të mëkateve tona, ti bëre që ta rifitojmë jetën në Krishtin. Kënga marrë nga Letra Filipianëve kapitulli i dytë, rreshti 6 deri 11, Krishti shërbëtor i Hyjit. Krishti Jezus edhe pse me natyrë Hyj. Barazinë e vet me të nuk e çmoi si një visar që s'mundet pa të. Por ia mohoi vetvetes. E mori natyrën e shërbëtorit dhe u bë i ngjashëm me njerëz. Dhe për kah pamja e jashtme. Dukej vetëm njeri. E përuli vetveten duke u bërë i dëgjueshëm deri në vdekje. Mu deri në vdekje në kryq. Prandaj edhe Hyji e lartësoi tejzve. Dhe i dha emrin që është mbi çdo emër. Që në emër të Jezusit të përkulet çdo gjuhë. I atyre që janë në qiell, në tokë e në nëntokë. Dhe çdo gjuhë të dëshmojë. Jezu Krishti është Zot, në nder të Hyjit Atë. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. E pakufi është dashuria jote, o Zot, të vdekur për shkak të mëkateve tona, ti bëre që ta rifitojmë jetën në Krishtin. Leximi i shkurtër marrë nga letra drejtuar Romakëve kapitulli 2 rreshtat 1 dhe 2. Prandaj nuk do të kesh si të arsyetohesh, o njeri, kushdo të jesh që gjykon tjetrin, sepse duke gjykuar tjetrin dënon vetveten, mbasi ti që gjykon i bën të njëjtat gjëra. Dhe ne mirë e dimë, gjykimi i Hyjit zbatohet sipas të vërtetës, kundër atyre që bëjnë vepra të tilla. Përgjigja e shkurtër. Ai që e do vëllain e vet mbetet në dritë. Ai që e do vëllain e vet mbetet në dritë. Nuk ka në të asgjë të errët. Mbetet në dritë. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Ai që e do vëllain e vet mbetet në dritë. Kënga ungjillore Magnificat, Antifona. Hyji aq fort e deshi botën saqë dha një të vetmin birin e vet, kështu që secili që beson në të, të mos birret, por ta ketë jetën e pasosur. Kënga e Virgjërës së Lume sipas Lukës Ungjilltar, kapitulli i parë, Lartësimi i shpirtit në Zotin. Shpirti im e madhëron Zotin. Shpirti im me hare i brohorit Hyjit, shëlbuesit tim. Sepse shikoi me pëlqim mbi shërbëtoren e vet të përvuajtë. Qe se që tani të gjitha breznitë do të më quajnë të lumtur. Sepse punë të mëdha bëri për mua Hyji i gjithëpushtetshëm. I shenjtë është emri i tij. Mëshira e tij brezni më brezni. Për ata që e druajnë. E tregoi fuqinë e krahut të vet. I hodhi poshtë qëllimet e krenarëve. I rrëzoi princat prej froneve të tyre. E i lartësoi të përvuajturit. Me të mira i mbushi ata që s'kishin ç'të hanë. E të pasurit i nisi duarthatë. I ndihmoi Izraelit shërbëtorit të vet. Duke e sjellë në mend mëshirën. Si ua pati premtuar etërve tanë. Në të mirën e Abrahamit e të pasardhësve të tij në amshim. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Hyji aq fort e deshi botën, saqë dha një të vetmin Birin e vet, kështu që secili që beson në të, të mos birret, por ta ketë jetën e pasosur. Lutjet e besimtarëve. Ta madhërojmë Zotin i cili kujdeset për të gjitha krijesat. Atë ta thërrasim me fjalët O Zot, jepua shëlbimin tënd bijve të tu. O Zot, ndarës i dhuratave dhe burim i së vërtetës, dhuroje kolegjiumin e ipeshkvijve me dhuntitë e tua, ndërsa besimtarët e tyre ruaji në mësimin e apostujve. O Zot, jepua shëlbimin tënd bijve të tu. Derdhe dashurinë tënde mbi të gjithë ata që ushqehen nga e vetmja bukë e jetës, dhe me këtë gosti hyjnore në mënyrë edhe më intensive të bashkohen me trupin e Birit tënd. O Zot, jepua shëlbimin tënd bijve të tu. Na mundëso që nga vetja ta zhveshim njeriun e vjetër me veprat e tija dhe të vishemi me Krishtin, Birin tënd, njeriun e ri. O Zot, jepua shëlbimin tënd bijve të tu. Bëj që të gjithë ata që rrëfejnë mëkatet të fitojnë faljen e tyre dhe të bëhen pjesëmarrës të pajtimit të cilin na e ka mundësuar Biri yt Jezu Krishti. O Zot, jepua shëlbimin tënd bijve të tu. Bëj që të ndjerët pandërprerë të të lavdërojnë në lumturinë tënde, ku shpresojmë se edhe ne do të mund të arrijmë. O Zot, jepua shëlbimin tënd bijve të tu. Ati ynë që je në qiell, u shenjtroftë emri yt, ardhtë mbretëria jote, u bëftë vullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona, si i falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të biem në tundim, por na liro nga i keqi. Amen. Të lutemi. O Hyj, Ti që me anën e fjalës sate e pajton mrekullisht gjininë njerëzore, bëj po të lutemi që populli i krishterë të përgatitet me nxitim, me përshpirtëri të gatshme dhe me fe të flakët për të kremtet e ardhshme, nëpër Zotin tonë Jezu Krishtin, Birin tënd, që me ty jeton e mbretëron në bashkim me Shpirtin Shenjt Hyj, për të gjithë shekujt të shekujve. Amen. Zoti na bekoftë, na ruajtë prej çdo së keqeje dhe na udhëheqtë në jetën e pasosur. Amen.